Në seancën plenare të sotme, Kuvendi vendosi të shtyjë votimin për ngritjen e Komisionit për Reformën Zgjedhore dhe Komisionin për Reformën Territoriale. Shtyrja u bë pas përjashtimit të kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazment Bardhi, i cili ka propozuar disa amendamente për përbërjen e komisioneve. Në bazë të nenit 64 të Rregullores, ju tërheq vëmendjen. Pra, marr masën e parë ndaj jush. Atëherë, në bazë të nenit 64, ju jap masën e dytë: “Vërejtje”. Në qoftë se vazhdoni, natyrisht, Rregullorja më detyron të vazhdoj. Zoti Bardhi, në bazë të Rregullores, po ju jap masën e tretë: ju hiqet e drejta e fjalës për gjithë ditën e sotme. Për gjithë ditën e sotme. Atëherë, zoti Bardhi, ndjesë, zoti Balla, po marr masën e katërt për ju: përjashtoheni nga seanca. Kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla deklaroi se Partia Socialiste do të presë seancën e radhës për të dëgjuar Bardhin lidhur me dy amendamentet që ai ka propozuar në Komisionin për Reformën Zgjedhore. Bardhi kërkon që numri i anëtarëve të mazhorancës dhe opozitës të jetë i barabartë, pasi socialistët synojnë të përfshijnë edhe PSD-në e Tom Doshit, që sipas opozitës është një aleat i PS-së. Po ashtu, në Komisionin për Reformën Territoriale, Bardhi propozon barazinë midis numrit të anëtarëve të opozitës dhe pozitës. Pas daljes nga Kuvendi, Bardhi akuzoi Ballën se kishte ngatërruar mesazhet në grupin e brendshëm të Kuvendit, duke i bërë thirrje deputetëve të Partisë Socialiste që të ndërprisnin debatin, gjë që sipas tij ndikoi në mosrealizimin e votimit të sotëm. Skenari i përjashtimit të opozitës nga seanca, siç ju thashë edhe gjatë mbledhjes, ishte ndërtuar shumë kohë përpara se Niko Kllouni të dilte për ta shpallë në seancën plenare. Gabimisht Taulant Balla, në vend që të shkruante tek grupi parlamentar i PS-së në WhatsApp, ngatërron grup dhe shkruan te grupi i Konferencës së Kryetarëve në Kuvend dhe urdhëron gjithë drejtuesit e komisioneve të veta që të kujdesen për të sjellë menjëherë në sallë deputetët e Partisë Socialiste. Sepse skenari ishte ndërtuar që do të ndërprisnin debatin, se s'duan debat as për ligjin e mbetjeve, se s'duhet të flasin për 430 milionë euro që i kanë vjedhur si një bandë kriminale me inceneratorët dhe duan ta shndërrojnë Kuvendin në memec. Ta harrojnë që mund ta nënshtrojnë Kuvendin, mund të nënshtrojnë deputetët e opozitës, mund të shkallmojnë Kushtetutën dhe Rregulloren e Kuvendit. Vendimi për shtyrjen e votimit pritet të zhbëhet në seancën e ardhshme, kur do të shqyrtohen amendamentet e opozitës dhe të diskutohet mënyra e ndarjes së vendeve brenda komisioneve.